Përshëndetje miq. Ja ku po ritakohemi këtë të diel në orën 20, sigurisht me një të ftuar tjetër të cilën unë e kam sot në studio. Është artiste, do të kisha thënë botërore, sepse ajo s'ka vend që nuk ka shkelur me violinën e saj. Në festivalet shumëta, koncerte, gjithandej është duar trokitur nga publiku mbar kombëtar në gjitha vendet ku është prezentuar. Fati ynë që është shqiptare, dhe unë gjithmonë me një mburje e them emrin e saj, sepse ja vlen. Është kjo Siana Badivuku, violiniste. Mirë se erdhe në studio. Faleminderit për këtë prezentim, qaq. Po, e meriton, Siana, unë kam knaqësinë sot që të kam ty këtu në studio, edhe gjatë përgatitjeve para se ta fillonim intervistën, po bisedonim bashkë me skenografët dhe me gjithë ekipin tjetër, çfarë ulse të vendosim. Kam një zonjë shumë të randë sot dhe unë dua pa tjetër që tjetë në këtë ulse. Unë besoj që ndihesh komod. Shumë bukur, shumë bukur. Siana, vetëm sa të kam thënë që unë kam përgatitur për ty një biografi të tërë. Ah, mos. Një biografi e cila s'ka fund. S'ka nevojt lezot. E vendosa që mos të mirën pare me këtë biografi. Jo, mos. Po, do të afilojmë bisedën kaq spontane, sepse do t'i themi gjërat gjithmonë ashtu si që ka pranuar publiku. A i t'i një mirë ty dhe t'ka vlerësuar gjithmonë. Siana, profesoresh në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Po. Prej vitit 1992. Po, koncerte mjeshtri në Filharmoninë e Kosovës. Po, prej vitit 2000 deri 2012. Shumë bukur. Themeluese trio Harkorit Kosovës. Po, bashkë me Blerim Grubin dhe Aristidh Prosin, artistët të mi të preferuar, që veprojmë plot, fakt po thua se 2 dekada. Dhe një moment tjetër të cilën ti e vlerëson shumë dhe ndjesh krenare për këtë është Kosova Kamerfest. Po, është festivali i ndërkombëtar i muzikës kamertale, i pari faktikisht në rajon, me një profilizim të tillë, ku kultivohet muzika kamertale apo muzika e dhomës. Dhe të them drejtën që ndaj tash ju do t'ju shpalos disa risi për vitin 2019, ku do t'a kemi edhe vitin jubilar, edicionin e 20 të këti festivalit, do me thonë, ky festival realizohet plët 19 vite në Kosovë, në Prishtinë, kemi pas disa repriza edhe në qytete tjera të Kosovës, kanë defiluar shumë për te ndoshta 100 apo 150, nështë edhe 200 artiste dhe ansamble eminente, si vendore, rajonale, botërore, evropiane, kështu, gjitha kontinenteve. Kemi pas më bështetje, jashtë zakonisht, vitet, 10 vitet e para nga ambasadat në Kosovë. Ministria Kulturës është sponsor permanent general. Këtë vit kishim risi me fondacionin Sunny Hill të Dua Lipës, cila me zemërgjërsi i ka përkrahur shumë festivalet të muzikës klasike, shkollat të muzikës së Kosovës dhe shkollat, institucionet me fëmijët me nevojat të posaçme. Në me thanë, me këtë festival, pse mburemi si unë, ashtë edhe Blerim Grubi, që është edhe unë jam përposhim drejtor artistik, jam edhe prezidente e Fondacionit Arts Kosova që e organizon këtë projekt. Blerimi është nën prezident, do me thonë edhe kolegë tjerë që janë Arta Baruti, Taulian Truci, Adrian Sheremeti, do me thonë është një Aida Gjikoli, është një projekt që nuk në lend të rrimë rahat tër vitin, do me thonë, jemi non-stop duke punu, tash për si unë baru kjo projekt, me ndojmë veç për realizimin edicionit 20 që do tjetë jubilar, dhe ka dhe qëka të veçantë të cilën po e mendoni? E mendojmë plot 15 vite me Blerimin, do me thonë, disa repriza veç të këti festivalit janë realizu, ndoj para 15 vitesh apo 10, nuk kujtohet, në Macedoni, këtë vit për herë të dytë, faktikisht si skupi Kamerfest me asociacionin Muza, që e drejton Blerimi dhe vajza Mita Grubi me Lekën e kështu me radhë, do me thonë, është një risi për këtë artëdashësit në Macedoni, po sa qërë shqiptarë, që do të njëhen
në kreativitetin e këti festivalit, dhe me thonë si koncerte repriza në Shkup, që u banë dy koncerte si vjetë në Shkup, dhe vitin tjetër për pos Shkupit do të zgjerohemi edhe në Tiranë dhe Shkodër, që do të thotë do të jetë kjo është Skupi Kamerfest, Kosova Kamerfest, Skupi Kamerfest dhe Albania Kamerfest, që shpresoj të realizohet si ide, si vizion. Çka është e veçanta e këtij festivali që faktikisht ne gjeneratat e blerimi e artistier që janë profesorë eminent të fakultetit të arteve në Prishtinë, jemi rrit me këtë festival dhe është kultivu një publik plot po thuj se dy dekada dhe tani kemi një publik që din të vlerëson, më thonë, është dashur 20 vite, më thonë, kjo është ajo që për një, publiku, dhe më thonë, gjenerat plëtsisht të re, tash ka arë një gjenerat krisisht e re, në gjenerat a studentve tonë, cilët besoj që edhe do t'a udhëheqin në njërë menaxhuese këtë festival, e ne vetëm do t'i drejtojmë së pak, por edhe do t'jenë artist, protagonist kryesor të këtyre, do me thonë, mbrëmjeve koncertale, që janë shumë të larmishme, qoftë formacione duo, trio kvartete, harkore, pianistike, frymore, kështu me radhë, është, me ndoj, kur të hapni dokumentet e këti, do thonë, linkun e këti festivali, do të shifni se sa është pun me përkushtim e punuar, jo veç nga unë, si drejtore artistike, po e gjithë ekipit, stafit, do me thonë, është punë shumë serioze dhe jemi lidhë me shumë festivale botërore të këti nivelit, karakteri në Evropë, bëjmë shkëmbime, pastaj në Evropë, në Amerikë, në Kanadë, Azië, kështu me radhë. Do me thonë, është një, kur ndodhë kjo festival, transformohet Prishtina, tash edhe Shkupi, në një metropolë të muzikës klasike. Janë lidhur ngushtë Skupi Kamerfest me atë Kosova Kamerfest? Po, është muaj tetor. Po. Por tash mendojmë të zgjerohemi gjatë shtatorit, tetorit dhe nëntorit që ti bëjmë jo aq të ngjeshura koncertet sepse është si staf që jemi i vogël, organizativ dhe menaxhues na krijon shumë kokëqarje, pasi që edhe mjetet financiare gjithnjë janë të cunguara. Kështu që nuk do t'i bëjmë çdo ditë ose çdo dy të ditë ose tri koncerte në javë këtë në brenda 2-3 javë, por do t'i realizojmë në kuadër datat 15 shtator deri 15 nëntor që të jenë dy koncerte faktikisht kryesore në Prishtinë dhe pastaj reprizat të shpërndajmë të njëjtit artist ngelen po të shpërndahen në qytete tjera tash varësisht nga financat e secilit shtet do të shohim se duhet të faktikisht këto tri ministri të kulturës duhet të jenë të involvuara me support, pastaj edhe ambasadat duhet lidhemi, do të jetë një zinxhir i ambasadave në tri shtete. Është një projekt shumë i madh. Për pos këti projekti kemi edhe garat e muzicien të varës Kosova që i kemi menduar nga viti 2003 dhe i realizojmë po thuaj se çdo vit, dy vite kemi pas pak ngecje. Ky është një shumë një projekt i veçantë, pasi që këtu nivelizohen, po kemi pas në vitet e para 70-100 kandidat, pastaj kemi pas një kulminacion në vitin 2008 me 300 kandidat që kanë ardhur çka edhe nga Amerika, nga kontinente tjera, por pastaj kemi pas një ramje sepse do më thonë, duhet të gjindën stimulime atojnë financiare, duhet të stimulohen këtë gjenate reja që të vazhdojnë me këtë për. Kjo nuk është veç një, si të them, një kontrol e trekënshit nëzëns profesor edhe print, një kontrol një vjeqare e punës pedagogike në përshkollat muzikës të ultat mesme dhe në fakultete, sepse është një program shumë i ndërlikum, i posaçëm në çdo instrument, është programi i duhur, veprat e duhura sipas grup moshave i ndar dhe ata garojnë secili në një për shembull harkorë të veçmas garojnë, pianistë të veçmas, flautistët frimorë të veçmas, solo këngëtar dhe pastaj në fund vetëm ata që
që fitojnë nga juria 100 pik. Keni arritur ti të selektoni këto? Po, nga 100 pik, ata dalin në koncertin Grand Prix dhe kështu ju hapet edhe një mundësi të bëhen të njohur, të koncertojnë edhe jashtë, të kene koncerte edhe gjatë festivalit Kosova Kamer Fest. E kështu me radhë, dhe me thonë, kemi bashkëpunime edhe me disa gara rajonale, por si për shembull me konkursin Pjetër Gaci në Shkodër, që është drejtor artistik Levis Gjergji, pastaj me një festival në Greqi, që po ashtu promovon artistërin, dhe me thonë, kështu që lidhët një zinxhir, network i promovimeve të talentve. Në thonë, Fondacion Arsusova është shumë e ka pikësynim atë promovimin e talentëve në këtë, sepse si që ceka, 22 dekade duheshin që të kryohet një publik, një artist profesionist, për një violinist, apo pianist, apo instrumentist të denjë, së le këngëtar duhen 2 dekada punë serioze, profesionale, kras shkollës normali që e posedon, do me thonë, arrojën orë të tëra, 4-8 orë për kushtim individual, mësimit individual të profesorit me zënsin, por edhe ajo një vertikale minimum 18-20 vite ta udhëheqës një person që të kryot një artist i mirë fillt. Tek tash po shifën rezultatet që e piknisje së mi, që shkollë harkore, që ofë në Macedoni, në Kosovë dhe në Shqipëri, që jemi shumë aktiv me blerimin, kryesisht, dhe me thonë, tek tash po shifën frytet e para të kësaj shkolle. Mund të them që shkollë mbar shqiptare harkore. Po. Siana, gjithçka të lidhme me Kosovën, me Prishtinën, në të shumtën e rasteve, po nuk ish mangë çdo. Për post bashkëshorti të vet. Po, ata që të lidhin për shkupin. Edhe pa punësisë në shkup. Po. Është shumë interesante një nonsens me shkup apo tetov. Unë jam profesore violinës nga viti 2008, por fatkeqësisht part-time akoma, nuk di çdo parti politike, çdo ministër apo çdo rektor është informuar, por nuk di pse nuk akoma nuk hapin vend të rregullt për profesorat të degëve instrumentale në Tetov, çak kemi dëgjuar që ato do të shuhen. Dëshirojnë të është një far politike të shuhet kjo do me thonë dega instrumentale, pasi që numri i kandidatëve gjithnjë është i limituar, nuk kemi profesor që kemi të bëjmë me punë grupore, me mësim dhe një grupor. Ne kemi, do me thonë, ne japim mësim individual. Një nxënës punon ose 45 minuta ose një orë gjysë, do me thonë, blok orë. Kështu që për zakonisht çdo profesor në çdo universitet botëror nuk ka më shumë se 5 student nëse është profesor ordinar. Që do të thonë vetëm me 5 student ai duhet përkushtohet. Kjo është aq punë filigranike, si të them. Kështu që akoma në këto shtete nuk çmohet, do të thonë, a ne kemi për te i masë e mi të ngarkum, nuk hapin vendet të reja, qofë në Prishtinë, ashtu edhe në këtu, në me thonë, për kretë atë numër aqë të madhë, në me thonë, faktikisht tani, zyrtarisht janë rreth 10 zëns harkor violinist, që disa, në me thonë, sa gjenerata janë diplomu, do të kisha përmend tash shumë, Gjafer Gjaferin, i cili është një violinist i shkëlqyer, profesionist, top numër 1 tani në Gjermani, edhe si solist, edhe si artist kamertal, është aktiv në festivalet evropiane botërore, mburem me Gjaferin, është në zënë si im, e plot tjerë, do me thonë që janë tani jashtë, ka shumë Macedon që janë, do me thonë studenta, me thonë për Gjaferin isha ndalë, sepse ai tani ka, posedon një vend shumë të rëndësishëm, kyç pune, si violinist në Gewandhaus Leipzig, është një orkestër eminente në Gjermani, dhe natyrisht ka shumë tjerë zëns nga Macedonia që janë Macedon që kanë qenë zëns të mi privat apo edhe zyrtar gjatë kohës kur kam punuar në shkollë të muzikës këtu. Është Gjorgji Dimçevski, cili është po ashtu të violinist në orkestrë në koncert njështë në Spanjë. Këto e nkrit një gjenerat e talentëve, është
Pastaj Marko Popristov është një violinist i shkëlqyer i cili pastaj vazhdoi shkollimet në Itali, në Londër dhe në, tani është në Austri, Australi dhe Zelandre. Pastaj Petar Manchev është Frosina Bogdanovska, jo më thënë, jënë këto shumë artist që janë tri edhe që janë gjindë të ashtinë për Evropë, dhe me thonë, kjo është... Po gjithë mund kam pas stimul dhe frimzim për restoration e tyre, sepse Siana ka prekur shumë vendet botës. Desha ti, tani... ti përmend pa. Edhe generatat mbas Gjaferit që janë, dhe me thonë, generatat e para të Universitetit të Tetovës, Ardiana Iseni, ajo ishte edhe në Amerikë, pastaj Krenar Ismaili, Shkëlzen Pajaziti, cili tani është shumë aktiv, dhe më thënë ju i njifni ata si emra, por ata e kanë profesion kryesor violinën, edhe pse janë violinist, janë tashti, kontribuojnë në shoqërin ton, si menagjera, si organizator të evenimenteve kyqe në Tetovë dhe Macedoni, në Shkëlzeni njihet me këto projektet, pastaj Krenar Ismaili Dedini, është si këngëtari edhe plus mirët edhe me zhanre tjera. Alberta Doko, Diana Osaj, tani do të vinë gjenerata të reja, Nita Reqi, Ilire Ismaili, pastaj do të jenë, do me thonë, gjenerata që janë indrit nga Struga, indriti Zana Zymeri, nga Kumanova, më bashkë me Funda Ali nga Kumanova, Valentina Aliti, dhe me thonë, tash mos e komaru dhe diken. Shumë kemi generata që duhet me ndohet shumë seriosisht ku dhe të punësohen këto kuadro. Po, unë duhet ndalem pak për udhëtimet, për koncertet dhe festivalet të cilat i ke vizituar. Një të cilën dhe të na e kishe nda këtu bashkë me publikun, i cili ka shumë pesh për ty dhe për profesionin të. Të gjithë janë shumë të rëndësishëm, po ta mendosh një ndoshta? Ta është duhet këthehem shumë. Ku jem bush, plot energji dhe ke ardhë me ide shumë të ndryshme në Maqedoni? Njerë si uzdim kyç ka qenë uzdimi me babin tim në Moskë për pranimin në konservatorimin Čajkovski. Edhe kanë qenë ato peripecit shumë ta. Babi im ndroj jetë para një vite gjysë. Me thonë, akoma e kam të vështirë ta përbaloj këtë. Po, sigurisht, prinderit të mburen me fëmijët e tyre të cilët i kanë lënë pas dhe kaq shumë ka bërë për ty që ti të prekish Moskën në këtë drejtim, të prekish Moskën për të ndërtuar dhe për të qenë në mburje, për të ndjerë këtë mburje që kemi një Seana Badivuku. Lotët janë shumë natyrale, janë dalin nga shpirti. Po, ai ka bërë qmas që na edukon si mua, ashtu edhe motrën ti me Zana Badivuku, Basha, cila është pianiste, po ashtu edhe ligjeron lëndën e solfejit në Prishtinë, në fakultet, në universitet. Ate gjithë një kemi pas, do me thonë, motori i punëve arritjeve tona. Dhe koncertet e fundit, pas si që ndroj jetë, i kam dediku në dy koncertet me rëndësi që i kisha vjetë, edhe si vjetë, me pianistin Amerikan Derek Han, i realizuam, do me thonë, në Prishtinë, kuadrët Kosova Kamerfest, dhe në Shkup, ishte i përkrahur këj projekt nga Ministrija e Kulturës këtu në Shkup, që i kemi dediku babalarëve tanë. Pse babalarëve tanë? Pse pikrisht me një muj diferencë edhe ndroj jetë babaj pianistit Derek Han. Me këtë pianistun bashk punoj nga viti 2000 dhe kam përfitu shumë si unë ashtu edhe kolegë tonë që është artist permanent në festivalin tonë dhe na këshilon mjaft me ide, me energji artistike, komunikim, sepse ai është me vërtet pianist botëror dhe viteve 70-80 ka pas për shembul për te 150 koncerte në vit dhe ka bashkëpunu me dirigent mirë njohur botëror, orkestra, ka incizuar CD, krejt koncertet, komplet koncertet e Mozartit, Beethovenit, Rahmaninovit, e kështu me radhë, Chopin,
Me këtë pianist do me thonë gjithë një ndjej knaqësi, sepse ndjej vetën që rritem profesionalisht. Edhe kjo është ai stimuli kryesor kur e gjenë në atë duke në mënyrën e asaj energjisë profesionale, ati magnetizmit në skenë të komunikohet në mënyrë sa më profesionale dhe t'i adhurojsh publikut atë komunikim, për shembull, i jetësojmë veprat e kompozitorve botror që tash ndoshta 500 vite më shumë nuk janë gjallë, dhe më thonë. Kjo është një magji që kjo muzika klasike pikrisht e ka, që për shumicën e popullatës tonë është shumë absurd të miren njerëzit me artë, se dini se qka këtu të ne, do me thonë, në më botë nuk është ashtu, do me thonë, dihet që arti muzikës klasike, qoftë edhe arti figurativ, baletik, që të qmohët. Të ne akoma nuk ka ardhë, sepse prioritetet tjera janë, do me thonë, egzistenciale, që edhe është, edhe për këtë rast, për këtë arsye, edhe 10% i artistëve që miren, stagnojnë. Pasi që nuk ka stimulim. Natyrisht edhe unë edhe i them edhe studentëve pse duhet më ndohet çka më të tje, ku më të tje, si të veproni më të tje. A do t'ju hapën rrugët, a t'jeni, do t'jeni pedagoga, do t'jeni orkestrant në Filharmoninë e Maqedonisë, a do t'ju hapën vendet të lirat punës. Çka, shumica pastaj mbarojnë në përdarsma, nuk është edhe ajo në nënçmim, se dikush e bën ato me shumë knaqësi, por për ekzistencë vazhdojnë në për klube të natës e kështu me radhë. Ajo është, unë kam shumicën e studentëve që miren edhe me atë punë, si punë dyqësore, ajo nuk e, do me thonë, e përkrahe dhe atë mënyrë, por ne duhet si shoqëri luftoj, t'ju hapim rrugën këtyre gjeneratave të reja, që të formon orkestra harkore, shqiptare në Maqedoni, tash ka më kuadro, por ato duhet të finansohen, ose qoftë nga qyteti, i shkupi që nga Ministria e Kulturës, që tjetë jo veç me projekt, por edhe me rogë permanente. Pastaj, ne kemi aq kontakte botërore, do të ftohën dirigent, mjeshtrat mdhej, ka dhe këtu dirigent që do të kishin mujtë me kontribu. Në me thonë, e kështu me radhë të regojemi ne barabartë me artistët tjerë që janë këtu në këtë shtetë, do me thonë, të nacionalitetit Macedone dhe tjera, që kemi edhe ne ushtarë tri që të krenohemi. Krenohemi dhe që e meritojnë një vend caktuar. E kështë pas stimul me të vërtet vendosin ose të ikin jashtë, ose të shkumica dhe mbyllin, ndrojnë edhe profesionin, ndrojnë edhe mbyllin violinën dhe shofin që s'ka, sepse që ka ju ofrot një mësuse në shkollë të muzikës, një edukim, në kotjën ato vite të studimit në instrument, nëse tim pastaj duhesh të japish vetëm lëndën e edukatës muzikore në shkolla apo në fshatra. Kjo nuk është ajo kryesorja, nuk do të ishte ajo zgjidhje e mirë për ta. Në këto janë gjana që na brengosin tash neve si profesor. Si rigjeruas, po. Sjana, duhet të ndalim pak të Vera e Ohrit, është edhe kjo pjesë e... Me Verën e Ohrit, po për herë të parë kam ekzekutu si në podium të rinjëve, artistëve të ri, kur rinia muzikore e Maqedonisë më ftoi. Kam pas një gjysëm recital me pianistën Teuta Plana, cila tash jeton dhe vepron në Amerikë. Pastaj me orkestrin kamertal të rinisë muzikore dhe më pas kam pas disa recitale me pianistën time permanente, ajo është Maja Kastratovic, e cila tash jeton dhe vepron në Sloveni, por është nga Shkupi, me te edhe kemi studiu bashkë në Moskë, në Konservatorin Tchaikovsky, dhe më thonë kemi një raport shkëlqyshëm. Me Verën e Ohrit më duket kemi pas 3-4 koncerte me te, po ashtu edhe me një ansambl muzika balkanika, që kemi qenë artist në bashkë shqiptar dhe Macedonë. E tani, këtë vit, në është propozu nga selektoria, kemi koncert, besoj që do të kemi recital së shpeti, në më thonë, edhe vitin 2019,
një recital gjatë verës Ohrit me pianistën Maja Kastratovic. Po ashtu, gjatë nëse ti u shpalos edhe vitin 2019, do të kem disa koncerte, po ashtu recitale me Maja në Sloveni. Në Itali do të kem koncerte dhe solistike, por edhe me Blerim Grubin, shpresoj simfoninë koncertante të Mozartit. Pastaj me Trio Hardcore Kosova, besoj në rajon do të kemi koncerte. Në Francë kemi prezentim po ashtu me Blerim. Janë të konfirmuara të gjitha këto ftesa? Po, janë të konfirmuara me disa festivale që bashkëpunojmë. Dhe së fundi në tetor, nëntor, shëtor, tetor, nëntor, po vjen Skupi dhe po Kosova Kamer Fest. Dhe kështu dhe me thonë, projekte të ndryshme pedagogike me student. Vit shumë i përmbushur 2019, ashtu premton. Edhe 2018 ka kaluar mjaft me koncerte dhe me prezentime, po dhe me punën tënde të palodhshme. Si Ana, i mund ti menaxhosh të gjitha këto angazhime të cilat i ke? Sepse i ke gjithmonë në lëvizje, nuk i ke vetëm me një qytet, me një institucion. Është një problem i madh që universitetet që veproj nuk janë në Shkup. Edhe kjo është pak një vështirë, handicap shumë i madh për një nën me dy fëmijë, posaçisht me djalin, me nevojat posaçme, domethënë është shumë vështirë të menaxhohet nëse nuk ke ndihmë, por ndihma natyrisht edhe bashkëshortit, se ai është shumë i angazhuar në fushën e krijimtarisë, pedagogjisë, por edhe shkencës. Bujari është tepër i involvuar në disa qarqe, në disa revista shkencore, kështu që jemi me të vërtet, punojmë turbo, kjo në mbanë, sepse kjo është një farë si ventili që në shtynë të ecim më të tje dhe ti luftojmë problemet e përditshme që nuk janë të lehta, familje, edhe të jesh, mendoj që profesioni më i vështirë është jesh nën. Po. Për kundër gjitha këto lavdratave që i thatë ju e këndeja të arriturat, ajo është, ti jesh mjeshtër në si prind, është, mendoj, profesioni më i vështirë, si pas mi. Po. Si Ana, unë duat ndalen pak edhe me bashkëpunimin, me Blerimin. Po. Nuk keni ndarë prej kohës, gjithmonë keni sjellur kaq shumë prezantime bashkë. Po, është si një vllajim profesional, me të vërtet, unë jam motra aty. Po. Jemi të lidhur edhe familjarisht, sepse çdo takimi juaj sjell nga një koncert apo nga një festival, sepse kështu i bëni takimet ju. Po, ndihemi, jemi në një frekuencë, punojmë ashtu pa problem, ndonjëherë edhe kasafytemi kështu, por ajo është produktive. Kemi kontakt jashtëzakonisht të frytshëm, kuptohemi lehtë, e përmbushim njëri tjetrin sa i përket edhe karakterit, edhe ai ndonjëherë më drejton sa i përket asaj anës racionale, se unë në një gjë e marrë shumë emocionalisht, e kam qeftë asë gjithë në mënyrë artistike, perfekt, ai nga thot stop, këto kushte nuk duhet veprohet në këtë mënyrë, ai është shumë praktik, atë që unë nuk e kam. E kështu, me këto vite kemi bashkëpunu në mënyrë shumë shkëlqyshme, edhe mendoj që jemi shembull për shumë kolegë tjerë që rallë kush ashtu të bashkëpunon në mënyrë të pastër profesionale, me të vërtet, edhe kemi edhe kjo është mendoj edhe historikisht me familjarisht jemi të lidhur, se edhe baba i Blerimit nga një grupi ka pas pika, dhe me thonë, njëjta me babin tim që janë marë, kanë themelu, dhe me thonë, atë muzikën shqiptare, populore, babim në orkestër të RTP-s, dhe Zot Miganiu ka kontribu shumë në muzikën e perlat e muzikës shqiptare. Siana, në këtë minutazh unë mendoj që kemi theksuar vetëm disa momente kryesore të jetës tënde, ata në të cilat ke marrë pjesë. Apo i ke bërë si nisma vetë, ose në çdo forum tjetër. Të tjera ka shumë, duhet ndalemi një ditë të tërë për t'i theksuar gjithë këto.
Si janë atë nga dita kur fillove të mirësh profesionalisht me këtë punë? Mendon që publiku shqiptar në përgjithsi, shqiptar duhet të theksoj atë, veç më është edukuar në këtë drejtim, di për të përcjell një trio harkore, një Kosova po Kamerfest. Kamerfest, një skupi Kamerfest. Po, pak ishim dal në atë analizat ka dalime mes publikut në Shqipëri, në Kosovë dhe në Maqedoni. Në të publiku shqiptar. Kretë është kjo e shkollimi në pytje, ajo edukimi permanent me një sistem vertikal i muzikës, edukimi muzikës klasike. Në me thonë, në Shqipëri ka qenë mjaftë, që thonë që a këdhe agresiv, sepse ka qenë ndikimi i politikës në atë kohë, politikës bashkimit sovjetike, shkollës, lindjes, edhe vetëm shtytje për të ikë jashtë këta studentët e fakultet liceut artistik dhe fakultetit atje, në Akademi së Arteve, e kanë pasë, do me thonë, të jenë më të mirët edhe ka qenë një kompeticion shumë i madhë i violinistëve të ri, i harkorëve, pianistëve, e kështu me tash ka rati e pak niveli, por ata ka një kulturë, ata janë numër një, pas taj Prishtina këto 20 vitet e fundit, falë festivaleve, Filharmonisë Kosovës, shumë, e ka ndryshu pak qasjen, veç Prishtina ka problem shumë të madhe infrastrukturës, edhe kjo më nuk është e përbalushme, sepse s'ka sala koncertale, s'ka adekuate, janë të ftofta, ki duhet të improvizojmë, të varten instrumente. Do më dhënë, kjo është një shumë handicap, që si akoma nuk doli asë një minister, apo politikan, apo individualist, me thonë që nga dalë se këtu duhet, pak një është duke vujt një komunitet i artistik, është duke vujt te për këto vite, do me thonë, nuk gudzojmë ta nashkallot arti në këto shtete. Dhe shkupin betet në fund fare? Po nuk është në fund, pasi që është afru Prishtinës, ka mjaft më le këtoj projekte të shof shumë, ka koncerte, është falë për krajes e Ministrisë Kulturës, që vitet, 10 vitet e fund, 5 vitet, 5-6 vitet e fundit, kanë fillu të përkrahen me të vërtet tepër, edhe një falënderim i madh i Ministrisë të Kulturës, si ky tash, do me thonë, ata që i kemi pas, do me thonë edhe punëtorve që janë shqiptar aty, mendoj qoftë në për komisione, është shumë me rëndësi të ndëgjohet kërkesa dhe kreativiteti i artistëve shqiptar në Maqedoni. Sjana, unë besoj të kemi në tonë të radhës dhe të bëjmë duke prezentuar një të arritur tjetër të ndën. Si da? E shofim, sepse tuat janë nuk kanë fund, të arritur atua s'kanë fund, nga shdo koncert vjen me shumë lavdata. Do të vim s'bashku me artistët të ri. Me studentet e tu të cilët i paske shumë për zemër. Me një orkestër harkore të shkupit. Po, mundet. Shqiptar. Mundet, po, se jo. Veç presi momentin të përkrahet nga... Atër do t'jemi në bashkëpunim të vazhdueshëm, Mësiana, që të sjellim këtu diçka të re. Faleminderit, Dilza, për këtë komoditet në këtë studio. Besoj ndjeve mirë, po. Faleminderit edhe njerë. Miq, sigurisht që do t'akohemi javës të vjenë. Deri atër, mirë mbeqim.